Kueni youtubera, kueni gamera, mirë se erdhët në Game Cost TV, u kthy me modin e policit, ju ka pëlqyer shumë, gjithashtu mua ka pëlqyer shumë, duhet me bë më shumë video me këtë mod se po më pëlqen, bën me bë çka dojmë që tona, po shkojmë stacion policis tjetër, po bëjmë polic me njerë se kesh në orar punë, që unë e unë policëm, dini? Edhe, ju të igra këtë përshen, përshamu po më pëlqen që këj kjerë, unë e veç dalë që shtu që, Opshe, ja marrë kjerin si policia, policia nga gangstera, besëmi, që edhe ja marrë kjerin edhe e shkeli ja mora kjerin policia o të mjek nuk di pse policia mundet me njek policin, që ke mu duhet me ik duhet një me dit ku duhet me ik ne përkësi ma hala që nuk ju kap radari Tu nuk më kap, mirë Sa më bas Qa ashtë që Ecem tash Direkt Te policia Qef jem e bo drift me qëtë kjerë Qo, pet policia tuar dhe E unë më polic Bash, du me qyrë Nëse hi polici Për të mërë se polici mune E unë jëmë polici mëre Unë jëmë polici Qëtu a kemë hymja Qëta është dalë une E ju të regoj E u hekem policia Po normal Bash du me këqyrë, a bën, kur t'i afrohem dikujna, a bën me alyp dokumenta, për shamo. Që, e ndala. A pëshe, e ndala. Tash, mu i milip për ID. Që, ashtu ama qëtë ID. Pëshe qështë e kena mësu pak ma shumë, edhe ma shumë sende këta, edhe e të shojmë këta. Mos shruj mu me telefon Qa ashtu Ta shi kena mësu Shumicën e sendeve Po jom të punu me gjistik Kur pinali Duhet mu mësu minal Muj ta shi edhe me gjistik e ka pa forën Ate ti Ama ta këshu që shikjemni në Sara Hover, veq e pata, 58 shko kje, vjetër mor veq copë ko kje Ik tash Ik Tash imsova edhe kajt pullat me gjistik Edhe po shkojmë po patrolojmë Unë jëmë polici, une jëmë qëtu Tu i vendos regullat, dokumentat që tonë të dalë e zdu me të arrestu ama që to me të shkru një fletush këtë vogël se si e pa nalë aty mirë e mirë mos mu nalë mo Ta është kësaj tjetërës Lili, ade Kjo keveç vrejti Kjo keveç vrejti Qëtajnë policia, unë jëmë polici korruptum Sa njerëzit vjetër këtu në përqytetej As një tris me shumër burë Aha Ti me motor Tonë të dali A dali mërë se veç njerin Njerin deshta me Me këqyrë hami Ama të qyrë që sovjeti kiti
34 shmir, ti kokeri. Estas. Diska thashej e nuk më pëlqej. Qështu i ki kur të folë shpalidhje. Po shkojmë pak në pra autoban, bojmë ndalje. Dalo. Dalo ton! Qa ashtu? Jëm shumë keç i përlo me do shok edhe më bënë nervoz qëta dytë e u duft mi vra. Far polici, të une s'ka regua, une bëj regua shtu. Që kima përpara ke, hajni. I ka shkeli reguat. Ndallu e! Se s'po ndallesh? Attention all units, we have a possible 148 in the ocean. Gunfire reported, code 99, all units respond. Ndallu! Se po ecti! Pse po eci, pse? Pa unë kësha kjerin. Kërej, tonëve du mi vra, a? Tonëve du mi vra. Ju, po bënja i gare me mu. Më zbënja i gare me mu, shkojmë. Shkojmë, shpërndajmë do dënime. Po shkojnë t'a bojmë edhe i zero. Qërë që kemë motor përshvizon rastin. Përshvizon. Ka shkojmë mëre. Qa u hi që shtu keqaj. I kësëm t'u da një kolege në motor. Që shme i ka jatona që ka që shpejt me hi. Pa shaj. O, në alëshoj kolega. Ja, mirë. Pështum. Së ka e kapin plumat kolegen e atina me motor jena të e njek mës na ek aha haj për të shoj që tash se po ndodhë diska qëtu për që të largëj pak që të kjer edhe ti ja verifikojmë që të që ma shkeri ej. Se ma shkele ti ose po kopil ti ku e kom këta ma ki shkele, falë veç për ti marrë qëto pare unë zdi që i ka gjerë këta njerëzit që po tranohen që ka që shumë se vloa po më tranohen që ka që shumë nuk më lenë një me punu a ka rëndë këtu e edhe këto me motor kejt du mi myt kejt du mi myt adhe dojnë atë qëto ta marë të vesim për ID aty nalu qa ashtu ama qim që shë kjem një njëre Mark Azor në të nish mirë Mark Azor. Veç një minutë, veç të afrona ma mirë, të sho, kështu, edhe, ja, ty. Edhe, tja kontrollojmë 0, 2, i,
XX i 2, 6, 3. Еди Смит. Регистрими преди Смитин. Е ти? Або не да нераме две ти прайдия? Слушай, по-темен ти? Марк Азар, а? Марк Азар, як и вер, а ти тетри кейна, а да... Ну, вер мо. Бали да се ти? О, като ми ихе. Мосик. Аре, не арестим тобой, шпейте шпейсу. Шпейт не арестим на тут. Айде, айде те венди. Ki vil kjera, hes mas me. Hes mas me. Hes rrësi për shkejt farë. Oh, shkejt i motori. Qfar njerëzve këtu në këtë Los Santos. Jo, pësë po hadi. Hadi ec. Ec ko. Hin. Hin se s'kom ko. Ki vil kjer. Qëtash e kina bo një arrest mirë shumë. Edhe pesojmë burga, ka ne i burg ma ofër shu. A veç një burg i kem. Veçet burg i kem. Pesojmë në ketë burg në këto. Edhe kjo ku më denu pse e ka vjetë kjerin. Se nuk ken e mëntina kjeri. To na e marim me lëmpytje, ose me shku me mundu pak në farmali me re, me ry me mundu se zbën kë kur mo me boqë si sende tëna kur dhe me marë kerin e huj kur mo hi qishish nuk i bjen men me boqë të gjest që e ka boqë tash hiq ato une pi u garantoj juve se kë zgudzën me bo mo që si sende a o që ashtu? Nuk mujt tash se jëm zonë me pranu veç për ti qaj patrolat. Ec më jash ku për tëm. Hajnë. Ec më sme. Qu. Ec e. Këce pak shu. Ec. Këce pak. Këce. Qash. Këce posh. Qash to. Ec në qëri. Ets në qëri, që një pancir. O, këtu duhet më konë dera. Për që më se kam bërë qëtu. E, që të di ka keqelia, për së përdi, ka është. Që po më duhet me që tash me që të kjerë, zëtë një në konë basë, që gotë. Se më betëm në aty me atë kjerë. Ta shpeqojmë në hamburgë. E, që ka u bo mëre? U bloku. Ha, e qumë të vendi. Shkoj zëtë një hamburgë. Qa ashtu. E qumë që to hamburgë. U duft me që t'kjer me i mranda se zbëjkin kom. Dhe shok më mërmendja s'u ka pëllqy që kjo video e bona kështu në shpici që t'video një kontrol kjereve të na dëna mu qartë edhe me shku mi vra polis të korruptum. Shijem video nashme.